Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve ka ndarë tortën e fondeve për partitë politike për zgjedhjet vendore të datës 21 qershor 2015, e cila në total do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 190 milion lekë. Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve vendosi të shpërndajë fondin për 190 milion lekë partive politike për vitin 2015 sipas lidhjes nr. 1 bashkëlidhur këtij vendimi. Ashtu sikurse pritej, pjesën më të madhe për shkak të vendeve të tyre në parlament e marrin dy partitë më dha, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, që të dyja së bashku do të marrë 131 milion lekë të reja, përkatësisht PS me 65 deputet me 73.7 milion lekë dhe PD me 50 deputet do të marrë 57.2 milion lekë. Në bazë të ligjit të ri për partitë politike, nga shpërndarja e fondeve nuk përfitojnë vetëm partitë parlamentare, por edhe ato jashtë parlamentit, që kanë marrë mbi 10.000 vota në shkallë vendi. Në të tilla kushte, surprizë për këto zgjedhje, ishte edhe fondi prej 3.5 milion lekë të reja që i është akorduar Partisë Fryma Re Demokratike, aktualisht jashtë parlamentit. Ndërkohë që një vit më parë ligji i vjetër nuk i jepte më shumë se 323 mijë lekë të reja. Miratimi i shumës për 190 milion lekë të reja që do të kalojë nga buxheti i shtetit në formë fondesh për partitë politike, ka kaluar pa kontestime nga anëtarët e KQZ me 7 vota për.